Një jetë me bluzën e bardhë dhe veshur dhe në shërbim të pacientëve. E nisi karrierën si mjek në Kosovë, për ta vijuar me shumë devotshmëri në Suedi, që prej vitit 1995. Është mjeku Sadik Brajoli, i cili përmes televizionit Alpse na rrëfen jetën e tij me pacientët, sfidat në për të cilat ka kaluar, këshillat që shkojnë për Shqipërinë dhe Kosovën për sistemin shëndetësor. Nga rrëfimi i tij kuptojmë edhe ndjenjat e atë dashurisë, që jo vetëm nuk janë shuar, por janë shtuar bashkë me thinjat e fisnikërisë në kokën e tij. Përshëndetje të nderuar teleshikues të Alpse, jemi në Suedi me mjekun në doktorin Sadik Brajoli, i cili prej shumë vitesh ka ushtruar profesionin e tij në Suedi si mjek me pacientët suedez dhe shqiptar, por për të ndarë eksperiencën e tij do t'i drejtohemi më njëherë me pyetjen: doktor Brajoli, si e keni gjetur veten në Suedi si mjek së pari, si qytetar i ardhur nga Kosova? Faleminderit. Unë kam marrë në Suedi në vitin 1990, në moshën 43 vjeqarë. Një vjetë kam qëndruar në një kampë, dhere që kam marrë lejën e qëndrimit në Kallëskrun. Pastaj, jam vendosë në një komunë në Verit, Suedis, në Polin e Verit, në Boden. Atje, mas një viti, e kom su gjuhën një vit, mas një viti kam shkuar në mjekësitë përzeshme, për mama pranue mjekësin të cilën këta i thonë mjekësi e distriktit ose mjekësi primore. Më ka është doshtë me dhonë ndryshimin, me dhonë kirurgjin, psikiatrin, në intermedicin edhe mjekësin ligjore. Masi kom përfundua të gjitha këtu, e këmë morë legitimacionin e mjekut suedez, pastaj mas 4 vjetë, e më është pranue titulli mjek i distriktit. Pra ju keni filluar të shërbeni si mjek në Suedi rreth vitit 95. Deri më sot, si ka ecur profesioni juaj? Gjithë punës, kom pasë rezultatet mira, kam qenë shumë i angazhum, edhe e kam thelluash diturin teme që e kam pasë në Kosovë, me të gjitha një rrit që i takoj një mjeku distriktit Suedi. Ku që ndronë ndryshimi një mjeku të distriktit në Suedi me një mjek që shërben në Shqipëri ose në Kosovë në detyren e ti, në punën e ti, në misionin e ti? Po, në pyetje me vend, mjeku i distriktit dhe mjeku familjar në Kosovë dhe Shqipëri kanë shumë dallim. Në Kosovë dhe në Shqipëri, sistemi i mjekësis primore ose mjekësis familjare është i huazum prej anglezve që zgjat ai specializim dikon 2 vite. Ndërso mjeku primor ose mjeku i distriktit në Suedi, specializimi zgjat 6 vjetë. Pësa i përket ndryshimit është si në aspektin teknik dhe ato arsimor ose kvalifikus është shumë maj avansu në Suedi se sa në Shqipëri dhe në Kosovë. Si funksionon në Suedi? Në Suedi funksionon në aspektin teknik është i kompletum mjekësia primore, sepse në mjekësi primore një shtepi e shëndetit ose një qendër familjor ose mjekësi distriktit është e kompletume me të gjitha pajimet specialistike, sidomos në mjekësin primore ose një shtëpi shëndetit ose mjekësi distriktit e ka përveç dhomën ku punon mjeku e ka laboratoriumin e pajisën me të gjitha analizat që bëhen spital. Bile edhe ato më të avansume për tërëponim të për diagnostifikim në e fortit. Pjesa, të gjitha pjesët teknike janë të avansume si pas smundjeve, për shemën smundje respiratore, e është edhe dhoma speciale ku bëhet edhe spirometria edhe bëhet oksigenometri. Ekzaminimi i oksigenimit në zemër dhe në gjak.
Pastaj pjesa tjetër e traktit digestiv e ka edhe rektoskopin edhe proktoskopin për sidomos për këto inflamacionet e zorës tjashme, zorës terminale ose anusit ose dyshimit në tumor ose hemoroide. Po distriktet janë këto shërbime apo? Po të gjitha distriktet i kanë këto komplet këto pajisje. Mandej pjesa tjetër është ginekologjisë është e pajisur me një ultrazon, me pajisjet ekzaminimit ginekologjik, edhe përsillen pej ditës të parë shtatzanis deri në lindje mjeku i distriktit. Edhe tani vjen pjesa e kirurgjisë, është një sallë e vogël e kirurgjisë, bëhet operacionet e ndryshimeve në lëkurë, hemangiome, aterome, edhe ndonjë absces. Mm-hmm. Nuk quhen të specialisti. Është dhoma e për ekzaminimin e synit, e pajisur me mikroskopën e synit, edhe korpus alien ose metalet që i bien sy e ka për detyrë mjeku i distriktit me ekstrahue, jo me quhet specialisti. E pastaj mas një javë ditë tre në vizitë jap një ilaç, një antibiotik për mos u infektuar. Mesa po kuptoj në shërbimin pas parsor pas ka specialist në fakt. Po është nivel specialistit të mjeku i distriktit. Pastaj është dhoma për ekzaminimin e veshit, e ka një otoskop, një mikroskop të veshit edhe një audiogram me motë të ndëgjumit. Dhe me thonë, këtu janë ato pregaditje teknike domosdoshme për çdo mjek distriktit. Që ju keni ushtruar, besoj, gjatë profesionit tuaj në si mjek në 24 vite. Kurse vjen tash tjetra organizative ose e kuadrit personal. Një qendër familjor ose qendër e distriktit e ka një drejtar. Drejtori mund me qenë edhe motër kryesore me shkollë të nalt ose mjek specialist. Mm-hmm. Përgjësia drejtorit është me organizue nivelin më të mirë për shërbime shëndetësore të asaj popullatat të distriktit. Një mjek i distriktit i ka dikon mbi 1800 pacienta. 1800 pacienta? Pe 1500 dhe 1800 pacienta. Mm-hmm. A i ka për detyrë me përsjell gjendën shëndetësore prej lindjes deri në moshën avancume. A i e ban regjistrimin të gjithë ata që kanë smundje kronike dhe progresive, e banë regjistrimin cilën kohë me orë në vizit, në 6 muaj, në 1 vjet, në 2 vjet, në varet për e cilës muaj. Përveç që drejtorit janë edhe plëtsus edhe dy kuadrat, nivellit matë nëllët, është një mjek që quhet këtu studi e rektor, që është 4 orë në organizum, mërët vetëm me organizime shëndetsore dhe me avancimin e pjesës trajnimit teorik edhe praktik. Këtu në çdo javë e mon ka një ligjerat një mjek, i dohet një titull ose një pjesë e spjegimit që ai e don më shumë, edhe çdo dy javë e mon ka një ligjerat një mjek tjetër me radhë, kurse javën tjetër paraqitet si cilë e rastet që i ka pas gjatë javës, dhe një rast që ka qenë interesant për shembull, ka qenë një rast që krejt ka dalë tjetër, ka orë dikush për shembull një smunje për infekcion lëkura, ka dalë një diçka tjetër smunje e sheqerit. Një kuptoj. Me sa unë po kuptoj... Përveç edhe kësoj është dhe një kuadër tjetër që nuk ka shtas në Kosovë të Shqipni, në nivelin e distriktës mjekësi familjore, a i quhet mjeku për përgjesh për gabime profesionale. A i punon 4 orë me pacienta, 4 orë punon në kompjuter i përsjell të gjithë mjekët që ka kanë shkruhe. Për shembull, një mjekë nëse ka dhonë sedativ, ose qetsus, ose narkotik, e këshyra ka pas indikacion, qëfar moshe ka qenë, mos ka abuzu dikush me edhe thret në pytje. Nëse a i vazhdojnë prap, mas pora i atërhek vrejten. E qënë njëherë në psikiatri me ushtru me po ku ipen, qëfar indikacione ipen për qëto ilaçna që i ka dhonaj.
Edhe tash, nëse ka dhonë antibiotik, pa kontrol e thirë, a e ke bo cerpjen, a e ke bo strishën e fytit, në bo shkofet, ti i ka dhonë gjeshën që të ketë antibiotik. E nëse s'ko aj argumente, atëherë i për një qërtim edhe qojnë me punua një trenim në tre mujtet në infektive, që aj me pos një pasyr reale ku i për antibiotika dhe ku nuk është e indikume. Pastaj, aj e për cjell edhe i lashtat se të gjitha bornat kanë veprim antagonist që kundërshtoj një në tjetërën, po kanë edhe sinergjist, që dhe mëna e shpejtoj një në tjetërën. Për shemëll, një pacient që merë i lashna për të hëllimin e gjakut, vjen për shkak dhimte ose ka dhe një proces rheumatoid ose një inflamacion ipet kortizon, tash ja shpejton në gjakdirdin edhe është e rezikon pacientin. E tash falë që ty në kontrolave, këto gjithmonë e inhibojnë gabimet, po dhe nëse ndodhen shumë shpejt sanohen, jo me përfundu me fatalitet. Doktor, në fakt me gjithçka po ju ndjek me shumë vëmendje, vërej që është një sistem i mirë organizuar i shëndetësisë në Suedi, ndoshta një nga sistemet që mund të jetë model për shumë vende të tjera. Ju vetë, duke qenë se keni shërbyer në këtë sistem shëndetësor prej shumë vitesh, a do të ishte më mirë që këto propozime ose këtë lloj skeme t'ua propozonit edhe sistemit në shëndetësor në Shqipëri apo në Kosovë? Unë jam shumë i jeshtë këtë përvoj edhe këtë metod mjekësis distriktit me apliku sa ma shpetë në Shqipëri dhe në Kosovë. Vërtit ko hargjime ma shumë. Shëndetësia është një nga sistemet më problematike në Shqipëri? Shdo kun është shëndetësia ndishme. Edhe të është përgjësia mjekut. Diko shtot, ama është të punon Suedia, pa tjenë Kosovë s'ka përgjësia në Shqipëri. Shdo mjek e ka përgjësin e vetë. Nuk ka mjek që nuk e ndjen dhimbjen e pacientit kur i humbë. Mirë po, të na, ajo dhimbje shpërndohet për shumë arsyne. Një në nënë s'ka pas mundësi mja bo. Unë di plot në Shqipëri dhe në Kosovë, ata nuk din qka është CRP-ja në laboratoriumet të mjekësis familjare. O, tha, është punë e specialistit. Këtu e ka të caktumet, i nuk udzon një pacient me dërgu të specialisti kur s'ka indikacion kur ti mund është me shërruaj. Kjo kushton ma shumë, po dhe fiton ma shumë kur e shpeton jetën edhe e shpeton smunjen, nuk e len mu avansue. Edhe nuk e len pacientin me prit në për koridoret spitale në për klinika. Praktikisht e zvoglon numrin në për klinika, po edhe në ka e rritë efikasitetin e mjekësis primore, ose mjekësis distriktit, ose mjekësis familjare. Këtu është aja fitimi. A hargjimi është se kushton mjete, kushton në organizim, kushton edhe mjekët tash e kryoj një përvoj, e fitoj një guzim, e fitoj një knashësi që po bo një pun të mirë, po lifton ajë për avancimin e vetë. Ajo fatkeshia me modhe është të na që e merë një titullë, edhe tash krejt gjithë kush manipulon me to se aji nuk ka mo e kam rriqat e këtu nuk ka kufi se gjithë mund të studiu bile mjekët e distriktit janë shumë të pranushum në tona klinikat edhe në kirurgji bujnë punu në kirurg edhe në ginekologi edhe në intern medicin shumë pak u nevojitet më specializu më rispecializu më subspecializu si thunë në Doktor, distriktet, si që tha dhe ju, janë momenti i parë ku përbalesh me pacientin. Ju keni një eksperiencë si mjek edhe në Kosovë. Si i shihni ose si i bëni dalimet mes pacientve nga Shqipëria dhe atyre në Suedi? Në që 28 vjetë e kumë lënë Kosovën, besoni në atë kohë ka qenë ma mire organizume se sot. Laboratorët kanë qenë ma të kompletume edhe kontrola ka qenë ma efektive. Tash në përgjësi mjetës ka, pak është lëshuë ma anarki, tash edhe ata mjekë që janë të ndërësumë, i kanë mundësi të kufizuëm vjë gjuna për tyne.
Shumica për tyne që ka janë ambiciozave, që kanë fillu me mësu gjuhët e uja me lëshue. Unë e mëdhimet Kosovë dhe Shqipëria, se ashtë në një krizë. Shumë mjek nga Shqipëria, edhe nga Kosova me sa diun, po nga Shqipëria, po mësojnë gjuhën Gjermane për t'ikur në Gjermani. Po Gjermania ashtë oqean për Kosovë për Shqipëri, kretë më një merë. Për mrena një viti asë një sele, se ka nevoj. Mm-hmm. Asë një motër medicinole që ka konë në Shqipëri e në Kosovë, Gjermania të merë dhe Suedia. Ka nevoj Suedia për mjek? Shumë, shumë kanë edhe për nevoj, edhe për mjek edhe për motër. Për stafshën dhe cërë. Qëllimi është që na do të me bunë gjithë shka me shpetue faktori njeri. Faktori njeri në Kosovë është shumë rëzik. Është në rëzik për jashtësimimit shumë dëptë. Njerët në Shqipëria dhe nga Kosova i kënë jashtë për më shumë mësirët, më shumë... Dëshira ime është me avansue shëndetësin, arsimin mas pari, shëndetësin e drejtësin. Këto tri, nëse nuk bojmë diçka, në këtë i thëmë vetë shtetë. Më kujtohet një fjollë e një mikut madhë Suedez, Ulmar Kvik, a i tha, mishë të ndëruar me rostin në 134 litorit lidhe së Prizërinit, tha të ndëruar mishë të mi shqiptarë nga Kosova dhe Shqipëria. Tha, ju e keni fështirë të bërë një shtetë e funksionale Shqipërinë dhe Kosovën, edhe nuk e një shansë sepse e keni bazën e diturisë e poplet vrashtë e padishëm. Diri sa nuk e ngrit një bazën e diturisë e poplet në bi nivelin e regionit dhe të një elita së Evropës, ju thaj, gjithmonë a keni me qenë përkëmbën nga shtetet përshqy. Shpresojmë që mos të ndalë qëtimit në përkëmbën dhe të kemi zhvillime në Shqipëri dhe në Kosovë. Pytjeni me fundit është për ju, sa shpesh shkojnë në Kosovë dhe si e shihni atë në vitet e sotme? Në Kosovë shkoj 2-4 herë. Kosova është në zhvillim edhe ka ndodhë si ka ndodhë. Përveç asoj tragedisë kemi pas fatin që në ndihmu në Amerika dhe Evropa edhe jemi shliruaj. Kosova i ka bosjesh fatin dhe poplë shqiptarë që kemi shtë mirë. Po nuk duhet na të anashkallojmë ato kryesore për ngritjen e vetë vetës, ngritjen arsimit, shëndetsis, drejtsis edhe ekonomisë. Doktor, nuk dinë se ushtroni aktualisht profesionin tuaj? Por nëmi? E ushtroni aktualisht profesionin? Por, une e që 10 vite kam firmen teme, mjeku i vazhëm, dikun 7 vitet e fundit kom punu si geriatër. Geriatër është specialist për pleqë. Unë nuk jam specialist për pleqë, po më kam dhënë si dispansë për shkak se përvojës. Edhe punoj 3 ditë një. Doktor, unë falenderoj dhe uroj shumë suksese në misionin tuaj, e keni nisur për shumë vitësh, e keni kryer me shumë pasion dhe dëshirë në Suedi, besoj që të tjetë shembulli juaj edhe për të ndjeku nga të tjerë. Faleminderit edhe për ju dhe për televizionin tuaj të pasaformuar edhe sukses në ardhmë. Faleminderit. Të nderuar televizionistë, ishim me mjekun Sadik Rajolli në Suedi, me cilin kemi ndarë eksperiencën e tij si mjek në spitalet e Suedisë, një eksperiencë që vlen shumë, sidomos duke referuar sistemin shëndetësor në Shqipëri dhe në Kosovë. Faleminderit.